Dhe ne duke dashur të zhvillohemi në disa drejtime, në disa fusha të ndryshme, normalisht bëjmë edhe ndryshime, por ndonjëherë bëjmë edhe lëvizje të pamenduara mirë. Si për shembull gratë kur duan të lëvizin të tëra orendit, të tëra mobilje të shtëpisë për të ndryshuar vendin, më pas shikojnë që dukeshin më mirë atje ku ishin në fillim. Këtë gjë normalisht e kuptojmë të gjithë, por unë nuk jam ende e bindur nëse këtë e ka kuptuar edhe grupi i Dëshbëlç. Le ta ndjekim. Masutut që e ka marrë dhun, Skander, ka marrë dhun me marrë situatën dorë. Hape, hape Skander Bjorn, hape. Shka po më shofin syt, heroi jonë komtar, ashtu i qa? Ma je vetin gjerë se je hero si heroin. Një qa, pse qanë? Po qka ke e mare buri dhot, pse po qanë? Jam shumë i mërzit. Qka ti e, do me të pytë si je, do me të abo drejt për drejt pytjen. Mos më pytë si kam kënë, po më pytë si jam. Mirë, dakord, po të pysë. Si je? Po si kur lisi rëzuem për dhe. Kalon tanë bota e me kam të shklet, e i fjalë të amëll kur kush s'ta fletë. Ku, sa romantiki e babar e drec. Po qka ke barë si e mërzit, atë ka pështu turkua? Jo, besa po më kara shqiptari. Ja mëre, kush është këtë gëngë, sërë që i kara, Skander Belk, kush është këtë? Kush kara mëre, kush? Ah, këtë sot popli, qa ta bën i joti, sa bën as armiku? Luj mëre venit, luj venit. Zdu! Ja mëre, luj venit a shpreja, mos luj ti rri. Një gjë, hajtëm ka të zomu qatë kalo, shpejt. Hajdi këtu se po të tregoj. Jo, nuk afrohem se më hanë kali. Gjan, gjagji isa, gjan, hajde të sësta. Hajde, hapju isës, hapju. Hapju mërë e dreç, qka ke? Më ka zoni halli malo isë. Qka ke, ke lanë lek në kazino. Qka ke bo? Ma keq. Si mërë ma keq? O, ke nga smu dashnorën e në njoni që t'ka kalu këtu, a? Ma keq, mërë burë, ma keq. A tjetë ka vu bashkia rotën e verë? Ha, aty t'ke bashkia mëri. E disha. I qëtë herë i kam thonë mos e parko kalit e vjetër në preve. I qëtë herë. Nuk e kam me bashkin, po e kam matë stërnipin tonë, matë Edvin B. Ramën e kam. Se shka ka ba, mëre? Uff. Shka ka, mëre, uff, shka ke, mëre? Dunë me mhek pri sheshit tem. Pri sheshit Skander B. Pri këti sheshi që kam 500 vjetë që rikëtu. Dunë me më shpërngull. Uff. Zbret poshtë. Zbret se ja ka disunat. Hajde shpejt. Zbret se shkojmë tashtë e Edvini, ja ti ja ka disunat ti. Hajde. Një sekundë, mëre, se po më vjedhin kalin. Vene me signal. Plip, plip. Hajde. Hajde shpejt. Te bashkia po në qonë? Jo mërë, qka bashki, te partia socialiste, si qysh sa bo kryetar, as po qa kryt për bashki. Hiq, jo, qa po e thrasim? Ojti! Ojti! Nuk po del, mërë. Qe po provojmë ndryshe? Një sekundë se po i bitri të arës me i gurelec. Gja i gurelec, aty bjeri për gjerës, hajtë. U shira gjomit bashkis. Po t'jo dhe turbe! O, jo shplaftë mordi, jo shplaftë mordi, jo hangër kolera! Hajde mërë ti, lene mordi, po hajtë zbrit poshtje. Qa do mërë malok, qa do? Kusha malok, mërë? Ti e malok. U kusha malok, t'una ti? Unë. Kusha malok, pra? Unë. Po pra, zbrit poshtë. Një gjot. Një gjot të asajim planin, tash. A i ta po vjen? Po. Unë foli eger, unë për i bi. Po. Në qovë sa i mbjen mu? Unë për iki. Jo. Jo mërë, më shik se do të zgjidhim këtë mabet. Po. Qetësh. Veç me qetësi. Me qetësi, e. Qetësia leshit, a mbërë e marrë deri këtë. Lene të shë. Qetësia. Oj, none sa koka. Ha, që do? Koka i mo. Që do? Si e mërë. Një gjopë.
Ate që thea ty parë për musteqe tona. Po. Që jena burra me musteqe. Po t'ju vi turp mër burr. Lenes, lenes burra me musteqe pi. Ate, prisht një gjomi në bashkismë. Mos qesh për një se ke marrë për hall. Ke marrë mu ka cafyt. Po, ke fa, ke drejt. Leni musteqe dhe mija po shi flok. Si ti ka marrë era atje 3000 metrë mi nivellin e detit ku je. Mërë vesh. Ue, is boletini. Si e mërë, a jemë. Si ke qenë. Faleminderit. Si e kom Kosovën. Faleminderit. Duka gjeni mirë. Faleminderit. Gjakova mirë. Faleminderit. Si është Prishtina. Faleminderit, Hedres. Faleminderit. Skanderbeu. Qa bune. E, ha, qa si kom ata mërë. Mirë kom. Ta shti dhe gjopë. E qa keni ardhë. Ta shti, kam një muhabet. Fol, me ty. Fol, po. Fol. Fol, Gjergj. Foli, foli vetë. Ha, Gjergj. Foli, Gjergj. Urime për emisionin. Le... Faleminderit. Po, qka emisionin, mërë? Foli për hallin, mërë. Foli. Rof NATO. Del, del. Bravo, qof. Del, del. Vytë tonë kjo burë. Një gjotash. Qka do mi bo sheshit Skanderbeu ti? Tani, edhe unë si gjithë të tjerët... Na, nuk more vesht, jetë tjerët, ti pa të pësë, ti. Atere, projekti bashkis unë dhe gjithë të tjerët... O, motër! Po, leni marë tjertë! Qo, marë kjo? Mas qesh marë kjo? Aha, në Shqipë ti, jetë tjertë, bërë, ti bërë! O, isë, nuk jam vetëm unë, janë arkitektët francezë, e studio belge, e cila ka bërë projektin Tirana më e madhe... Pa, Tirana, kuja! I ke ba palatit si huj gardit, a e në Terezia, jo? Aje ka Elena Ika undesh. Ke marrë mu ka cafyt për ty. Çka ke si qesh? Foli për hallin të më. Ha, fol. Ne do e bëjmë Tironën më të madhe. Duke zgjeru Tironën do bëhet më e bukur. Do bëhet bulevardi 3 km. Akademinë e Arteve do e qëjmë Linz. Kurse qëndra e Tiranës do s'postohet në Pezë. Ja mëre. Po tre ku qëmë shkon fushkruj, ja? Shka thot këmë? Tregoj për hallin të më. Po, që aty po del. Shka ke në men... Ku do me maqu Skanderbeun timu? Por ne nuk do e heqim si monument komplet. Po ku? Do e shtym. Pos pati ven ke Zoguzi, do e qem ke iste njishi. Pos pati ven ke iste njishi, ke iste dyshi. Pos pati ven ke iste dyshi, në kombinat sharpë. Ja, mare, ja! Nuk guzon kush me e prek herojnë ton komptarë të madhin Skanderbeu Gjergj Kastrioti! Aqë lung doja i, ha u mura! Aqë. Minut se pas gjerim. Aqë. Një minut gjerë se pas gjerim. Në gjose... Ha, do zmalloje shumë Tironën sa që do fusë busë e tjera, këtu të morë monumentit tanë, nga Shkodra këmë për të sjetë unë Tironën. Ja, mare, duk! Pa, mare, duk, pa, prit, prit. Në gjë mu, lavë burash. Në rëshon mua beti. Sjerove që jetë. Shumë mirë. Pa. Ha! Pa! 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 Ta zhila! Ha, të lumë goja, Isa Politini. Masu mërzit, po në levizin tonde. Po në shpërngunin. Si, mare. Po në hekin, kret. Jo, mare. Pa, pa. Ku po në shuaj? Që e ty për shemë, po qenë diku atje. Në ajer të pasër se qendra ka shumë pluhu, nuk ban mirë. Ja, po së mërzit. Për shemë, po atë, the mistokli gërmenjin. Po, a diku pa qojnë? Po. Po e marrin prej korqet e po e qojnë shëngjin. Pse? Mu përvelit në dila ty me ba flash. Po. Sa në gjeti, more. Po. Po atë, Konstantin Kristoforidin. Po e marrin prej Elbasanit, po e qojnë Paris. Ja. Po. Po. Kurse kullën e Parisit, po e qojnë Elbasan për skrap. Po pse? Po, po. Po, shumë tha kë. Ky po i bëta në këta, e? Po, ky po i bëta, po më... Jari zgjut, kaka. Mu ma kanë fut shumë. Ja. Ma kanë fut rama. Po më vi ka keq për ty isë. Po, valaj. Bashko me i thnimin tatë. Po, mu ndonë me mlevis për i Shkodrët. A, kun me qumë, re? Nduke se po mbinë dhe në tanë të në qender Tiranës me thithë pluhën, valaj. A kështu ka ka puna? Pa. Me të fut ma? Ja, bare, ja, ja. Ja, më falj, ja, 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 ja. Ha, shka ke, je mërzit. Ke hasë s'kan ku takohen katunartë. Atër thëmë, Moris, po kur të me heqin mu prej sheshit, ku kanë me lonë takim katunartë e Shqipërisë? Po s'ka nevoj, bare, se unë ka me kenë shesh, aty në sheshin tënë ka me kenë këshu. Edhe i lenë takimet të Piazza de la Isa. Po është kërë. Ja mërë, bare. Po, bare. Tash, një sekundë, më supërzit. Gjesh, më supërzit. Edvin, me kenë se kena shok tash, e kena shok fëminje tash. A bën me lonë edhe 3 ditë sot merë dënimi? S'prish punë 3 ditë e mirë. Një gjopë, mund është me fjetë edhe 3 ditë shpitane. Atë lumë goja. Të shi edhe mu m'ikin furgonat për Shkodër, për flejka ati sante. Masë mështronë tokë, mështronë kalë, e? Po, buke kripe për zemër të parë. Që, hajde, hape përë, hape përë, hape. Projekti fre... Kusha kymëre? Kusha kymëre? Ismëre? Ky është ai arkitekti francez. Ismëre, në kanë zanë kalin. Shova të turën.
Mijo! Kë është Sali Bej Berisha! Ti s'kam shka dreshin me i bo, me ru vetë! O djallë! Zbri për i kalitëm! Ashtë kalit zanur! O djallë! Zbri për co kalitëm! Ashtë i zanur! Në bo këti, more! Asë më smet për i kalita! Qëtar tiranë se gji Shqipëris! Demokracin se gjeta të kju, atër e sëla unë. E me që s'po zbet për kalit, unë pa e mylli portokalin. Jo, jo, po më se mylli portokalin. O ti qik, hajti këtu. O i mali si tërbe, po se mylli. Mos më falj, hajti ti qik, hajti ti qik. Hajti, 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 hajti. E ta shun, po e mylli portokallin për sante, këtë natë që mund vodhen kalin. O gjesh, hapo pak, malsho mua të gotë. A je marit qik? Mirë, ja. Mylle.